Gabriela Mujaj. Mos e mundo vetin. Kë gja e bajnë netët ma s'miri. Nëse çohet një morlan mesnatë dhe të kapin ethe, mos mendo për dy krah të munguem, apo një krahnor që s'është. Nata, po ashtu si dashnia i mjafton vetit. Ti, mëson çdo ditë, që të vetmit njerëz fatlum në kohën e sodit janë të marrumit. Do mot para dashova prej këtij sojit. Mos u anko. Kjo jetë është aq e shkurt sa e nxë gëzimi gëzimin, mërzia mërzinë. Dashnia nëse ka fatin me mbijetue, është e vetme që shkon prej kësaj bote buzagaz. Tash, këqyre njatë trup që të bën hije, kurgja s'është, e prap, pa të s'ke jetë. Lakuriqësinë mbuloje, ditën, natën, mundesh me lexu romanet e tua cullak. Të këqyrësh vetin pasqyrën përballë dhe t'i thuash, ti, nuk je vetëm mish. Sa marre i vjen vetit prej vetit, kur nuk e ka pranue një herë e mirë, se njato dy gjokse gjithmonë të bukra, pavarësisht formës, janë trofeu i tamblit të jetës. Dhe se marrja ka veç vetin shoqe.